Xhamie, ndonëse jam në xhami, ki do ite koxha të forta. Po. Ha? Po diqysh gjithmonë s'ke një si përgut, pse? Do. Ha? Në kërcimin e kam është. Pse a je faktikisht për dal skenë për shembull sikur unë sonte që e fillova emisionin përgut, a je edhe ti ajo? Ti je shumë përgut fakti, po. Duhet pak. E ti a je qashtu sikur unë, nëse bën ka pak. Unë e kam kërcimin tash. Po, domethënë nuk ka të bëjë me nguti, se na shqiptarët gjithmonë jemi përgut. A mos e ki këtë ngutën pse e ki pink boy ngjyrën? Pink, çfarë do të thonë pink boy? Shumë. Ngjyrën, ngjyrën pink. Po dhe pink boy do të thonë. Se unë do ngjyra që njeri për shembull e kuqja thonë të jep energji. Mos të jep ty pink. Ja unë e kam shtrëngu kravatën fort. Mos jep pak kështu. Të vërtit. Duartrokitje për Shpat Kasap. Veç mos mos më pyet sa shkon kila mishit. Ja që po ti ti edhe aktor burr. Unë jam edhe aktor. Po, a ma shumë preferon me lujt me femra a me lujt në film? Çka do qoftë, s'ka s'ka problem. Aktori nuk është. Për shembull filma i ki, sa filma i ke lujt? Dy. Dy. Po dy. Po. Me femra ma shumë ke lujt. Ne, Ta bëjmë krahasim. Po shif tash, te ne industria e filmit, ti e din sa është e zhvilluar. Për shembull, me femra ke lujt ma shumë, se problemi është unë gjithë i vogël aktrojsha e imitojsha njerëz, domethënë unë jam shpirt artisti, aktori, plus edhe këngëtari, se ato lidhen me njëra tjetrën. S'ka fjalë. Edhe imitator i fortë je. Industria këtu te ne ka qenë pak. Imitues i fortë. Jam deri diku, po. Se naj politikan që na e kishe imitu sonte? Këngëtar ti imiton perfekt, po politikan. S'e di, s'muj. Cilën? S'ashtu, me politikan nuk. E po këngëtar për shembull cilin? E ke pas imitu do? I kam imitu krejt. Pa ne na njënën prej tyne që e ki ma që s'e ke bo. Po Bujar Qamilin a pata imitu atë ti? Pak më duket. Hajt Bujar. Jo, do imitoj Françesk Radin të ndjerë. S'di sa e njohin këtu. Bujar Qamilin pa. Bujar Qamilin a Medën e çta na njohin të na. Shpokën në bilbi moj, unë dhe këtë mani, unë dhe këtë mani. Ai këndon për mue moj, s'do t'ja di asnjonit. Diçka e tillë. E Medën? E kom imitu Medën. Pa e dhe se e ban perfekt. S'e bëj tash. Pse? Si e kishte? Pse bëj tash? U largu, u largu e ka pas. Jo, po s'e bëj tash. Po ta imitoj Françesk Radin. Hajde. Kjo zemra ime sa suqa kur na tara. Erdha, erdha. S'ke di e mujën, për shembull, jo. Shpresh ka publiki edhe. Me të parë. Ne femër tjetër çka? S'di, ja, s'muj. S'ki, ja? Po për shembull kësi i ki raporte të mira me kolege, me këngëtore. Me gjithë, po. Naj diçka naj ndodhi që të ka ndodhur me këngëtor, naj lidhje dashuri ose diçka. Jo. Hiç. Jo.